se s'm kesh, as kam Po shkruar në rregull, më fol në WhatsApp. Po, pra, lutem. Po jo tani se du me kuptu, du me kuptu o vlla tani se nuk bën çto gjëra si e bën se. Çfarë the? Nuk ju shkon unë mos Nuk bën çto gjëra si i kena bë bashkë. Po mirë, më foli në WhatsApp, mos s'ka. Më ke guc o vlla, më ke guc pa bën gjë. Po bandit, na s'ka në burimi dhënë dhe kërë i kërku, qa dushe foli në WhatsApp, po shok. Po Gucci ç'a pa si çiti do video, valla, ç'a ishin çato? Kush më qiti video? Gucci. Qa më Gucci? Gucci çiti do video ka ballall. Tu bo sa? Të ballall. Po sa i pëlqen atij kjo gjë? Së di, rob, dhe na shiti shi në fare për ka fut llapën, kujtoj si ja femër ja, gari. Se më të kuptu, po. Shiti video tua ka ballall. Fari i tha tonë shapirën kari. Që të thonë, o kar, o Ka një kar. për të rëzi është, qa, qa. Apo datë më por. O kari. Ai tha kushën. Dhe jo ka se ka me të njës njerëz ka me tre në Angli, kar. Na bëni gojore vlla se na E, a do mu taku, a do mu taku? Ku? A ke byll mu taku? Po, hajde në Londër, terva në Barcelonë, hajde në Londër. tha. Ajde, kar, Barcelona, sonë qi rrasën pjota herja, Po, bëj kështu. lëvizje si Qi, fresh. apo s'u këtë qi, motrën pjellë, rëp qi. Po, plëma Ba, mua rrëkaj, ku ke lidhë me mu tjerë kar. Që ke ti me Terva gangster mes sonë. Barcelonës, O, mes kar, o, ti je spion, ti je për këtë rajonesh. Ore, a ishe me 5 veta? Ja ku e ke venin? Mes Bruxelles. O neve më duket sikur talli karë në motrën tonë. Ai Bandi, he Ja. was five man up. He was Hajde. five man up. I went to Barcelona. He left, switched off the live and left for Belgium. I was by O, myself. kar, ti do të vrasin ato Elbenza, që janë ato? Na, shiko, a do të nxjerr një video të njerëzve turë. Na. Na. Shko e mërë Dale, pjellë, unë rëp, se do do të të tregoj qifshin, një rëp. video, rëp, Ta na. qifshin, rëp, njerëz të mi, ta qifshin familjen. Na, na, na. Jo si ikin me vrap, na. Tre armë. Janë njerëz të mi ato, o kar, o kar. Na. S'kan lidhje. Ta qim byllën ato. Na. Ke për shku në bërë, do të shqyre se... Ik tani A njerëz të këti janë, njerëz të këti janë, a? Po ky po lypte për lek, o nam lek e vrasun kyçin. Po leni më vëtë me qa do. Në demokraci jena. Çfarë filma jep të kisha me ditë gjermanishen, në më pashe mun live. I jep super, super filma, po tonë janë gjermanisht, një fjalë se marrë vesh, hajsh, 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 hajsh. Janë super film tani. Po çfarë thonë, a kur se kupto filmin çfarë thotë njëri tjetrit po. Një, di, po them se super film e kam parë. E kam parë në italisht. Solche Menschen mag ich. Ich rede auch nicht gern. Vor allem in der Luft ist nichts mehr groß zu besprechen. Gar nichts. Scheiße, das ist echt. Edinburgh për burgim. Es geht hier nicht um euch, Jungs. Wir sind im selben Team. Es geht um den Vogel da. Dieser Mann ist ein Schwindel. Einspruch! Ich meine, nein, stopp! Ich unterbreche mal, denn das sind E saj natë kë film. die nicht fundiert sind. Sie sind der Schwindler und nicht Tash i kur në gjendje kështu kur çfarë thotë s'ka kuptim, domethënë dersi fillojnë më ra. Kur nuk e din gjuhën dersi të fillojnë më ra, nuk ka kurrë kuptimi të filmit. Edhe isha të urrojnë ato e ai të vejde. Ich mich über Sie wundern, Gentlemen. Sie glauben tatsächlich, dass dieser weinerliche, kleine Moskito Që japi si me vetëm me të vrarë, me të vrarë i shkojnë. Më po si apo kupton të fol? E vrau, kush e vrau, fitoi ai. ka. E më se tash e sen sa filmi tash kur komunikimi që kanë ato i dallavere që bojnë shumë, po Jo, jam gjermanisha, as Shqipëri as në Itali. ist mein Hobby. Dann lass mal Kids hören. Von ihrem alten oder von ihrem neuen Kram? Nun, wer starb mit 25? Du hast ja wirklich Eier. Du verletzt einfach. Sela është në Frankfurt. Ihr? Jo në burgun e Frankfurtit, në Frankfurt qytet është një burg tjetër. Schöne Schlecht übertragen. Burg privat. Oder? Was ist dein Problem? Du weißt nicht, wie du damit beleidigst. Ist das für euch okay? Fühlt sich jemand verletzt? E pse je para burgim? Sepse do asim dënu. Zeitpunkt ist wieder glatt zu bügeln. Kur dënohem kalojmë burg. Ich auf der Stelle. Ich bitte um Entschuldigung, Zettel. Mitmensch. Në që se dënohem, në që se nështë më lirojnë, se di. Sagst, du bist nicht mein Boss. Aber du musst deine Waffe. Sa është ora, Allah. Se pa kam qef me dalë. Do, sa 11 i që? Ernsthaft hat doch niemand was. Da hast du verdammt recht. Wer ist jetzt der Mann aus Toronto? Ja, das ist deine Schuld. Këtë tash e ma hepën të unë, kur një njeri po armë, ra 4 vetë, 5 vetë me armë. Këto kanë lojtë fantashkencën. Nuk jam Frankfurt, unë jam Hamel, ama Sela është në Frankfurt. Por nuk ka telefon valla, nuk di që më thonë, nuk... Nuk jam të mujtë me komuniku, vetëm në përmes avokatit. E i tash bile për dje kam fol, premten fola me avokatin, kur i dje? Fola i thash, ban diçka në në ekstradon, në ne me transferu me pun dikun kënej. Se janë, se kam pas ditë, tani jam të i kuptu zonat në Gjermani që janë kanë Gjermania që janë kanë da me, dhe më thonë, në shtete, më, shtete. Nuk janë shtete, ama kanë ligjet e veta, çdo qytet i madh ka ligjet e veta, ndryshojnë me njëri tjetrin. E zonat e Berlinit, Hanoverit, e këto janë shumë të mira. Hamburg, Hamburgu të këto. Disa zona janë shumë të mirëshme, disa janë pak më të lehta. Me mujtë me pru kënej, atë mund të marrë në telefon. Atë bjena me në apet. Po dhe i tash që të fol me të jem të menu. Po, Republik, bravo, që kanë me Republika, edhe të se pe shpjegoj më mirë. Jo, nuk jam Hanover, në Hamel, po është afër, janë neshëm. Hamel, no, s'di se ka. Pa neshëm me, me Hanoverin, është një 20 minuta, jo 40 minuta, diçka. Unë jetoj 27 vjetë Gjermani, për i zoti po. Shumë shtet interesant po. Shumë, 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 shumë shtet interesant. Gjermania. Ishte interesant shumë. Këtu ti shok jem e tha, e, kishte, kishte jetu këtu, kishte lënë një, kishte ngel në fund vitit 1 euro e 80 cent po pagu shtetit. 1 euro e 80 cent borxh shtetit gjerman, ku ishte këtu në Itali. Tani e dhënë ku e me në ti, i ka qu shteti gjerman 4 euro e sa rekomandatën, 4 euro e 30, e, të i quj kanë rekomandat me firmë atje në Itali, shok në ke met një euro të 10 borxh. Harxhon 5 euro me të marrë 2 euro. Ma shteti po po. Nuk isha mujt me po po. Dhe më thonë shteti harxhon 5 euro për me t'i marrë ty 2 euro që që ke borxh. Edhe më para pyetje interesant, në Itali apo në çdo vend botës kur arrestohet thotë a ke precedente penale, do të thonë ke qenë herë tjera në burg apo jo? Është hera e parë. Pyetja e parë që të bëjnë në përbot kur të arrestojnë. Ndërsa këtu, Po, ke borxh? a i ke borxh e shtetit? Jo, i thashë nëse kam borxh. Ah, qenë ke njeri, taman. O vlla, nuk intereson a ke qenë 20 vjet burg. A ke shtetit borxh? Jo. Okej, tani po folim me ty. Shumë interesant shteti, bro. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Wohin fliegt das Flugzeug? 85 milion, ke 1 euro 85 cent me no. Më vrafti lumi zot një ashtu për po të them. Më tha i shok tha, po, kisha ngel 1 euro 80 tha shtetit borxh gjerman. 1 euro 80 cent ja kanë qu rekomandat. Është një post që paguhet 5 euro, po thom diçka, për me ta në Itali me firmë që ti e ke prek, e ke po. E tani i kanë qu 5 euro, kanë shpenzu për një marrë euro të dhjetëshit. A është psikologjikisht shumë e fortë. Po të kesh një muaj, 1000 euro borxh, do bësh 3 muaj e ca ditë. Burg, ha? E 10 euro në ditë do ta qenë. E harxhoj 100 euro me ty. 10, do të thënë një ditë ta qenë 10 euro. Edhe plus që harxhoj 100 euro në ditë me ty për me të majtë burg. Po, 100 euro, 100 euro si harxhojnë këta, ka marrë gjithë ato lekë, po burri më ato. Marrë shumë lekë, marrë 87 euro, 90 euro. Po harxhon për ty shteti për me të majtë burg, e me të majtë për 10 euro. Aman e burg. 15 euro burg në ditë. 15 thot një. 10 është. Në vjetë se di njerëz, po bëjnë shumë burg të gjatë. 10 euro i di. Ke plot, po, që po bëjnë për gjobë. Po pse se pagojnë dha gjobën? S'ka, po, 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 s'ka. Në 10 euro në ditë e kam pasën, thot. Hey Teddy! Okay, flipp jetzt nicht aus. Keine Panik, ich werde mal nichts Unhöfliches oder Sarkastisches sagen. Teddy, Schätzchen, Wow. hast du in den Jahren, die wir uns kennen, noch nie gehört. Aber Se të kam mirë për zot. Irgendwas nicht bei Teddy. Das ist fast sowas wie eine kleine Niederlage. Okay. Schatz? Merë dy avokati, po kam avokat, dy kam. Ue po, rrim shtem, flasin drejt, po nuk pinu shumë avokat në Gjermani, e po është vetë. Çështjet e vogla, s'është. Nuk pinu i shok. Mirë se pas ka telefon. Po, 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 po. Telefon, për zotën pak çuna kanë. Në krejt të kanë një, dy, tre, katër. Edhe 5, edhe ai 6, 7. 7 janë. E 6 janë shqiptarë. 6 shqiptarë edhe një arab. Vetëm një arab e ka. Edhe arab shqiptar. edhe ai shqip flet në rritë Shqipëri. Yes, Për zotën asnjë huj se ka. I rumeni më duket e ka. Rumeni, Turku. Këtu ke që ka tasha? Turku ka qenë. Shoki joni këtë, po ishte djalë tamam. Më pëlqejnë të gjeste shumë. Jo, Turku ai që bëu muhabet. Ah, i lejme. Ja tha se kë... Për ke ke të bëmës, nga Vlora o vëlla. Hmm? Ka, ka. Qaj pastrun më harrova nga një 3 muaj, 2-3 muaj. harrova me hek këta. Nese. E forta me kanë të na në gjunë i polici i burgut. Alla budallejna. Më na pash i rejnë gjunat për budallaki. Po janë do policë shqiptar. Policë shqiptarë të Kosovës që kanë linë të amu për zotën e madh, një që e kam pa, më ka pëlqy shumë. Djalë shumë i mirë. Po pse shkon e ja live e ke përshëndetje. Jo, më se Live Për zotin, që se të na po për zotin, na, bën kësh do të të jam, po. të i të Allah, na, ne, po, jam ajo se ishte një i mirë. Ke live se po. Jo, he, po, po, mos ma fikso se i ka prej live, si ma kurrë. Po them dhe ke live do. Po të shkon. Ja, janë një dy policë, Po me dorën tënde jam, po. janë një dy policë shqiptarë. Edhe më ka pëlqy se tonë rrugën foli shqip me mu, këtë, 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 gjithë, gjithë shqip folke. Po. Po na ndihmon. I Kosovës, po, i Prishtinës, ha. Ai i Prishtinës, tha jam. Jo, i Një ai djali i mirë ishte i Prishtinës, ishte. Prishtinës. Po, mund tha i Prishtinës jam. Po s'ka s'kan qef ndoshta edhe me kallzu, o burrë thon Prishtinës sa qyteti më i madh, ndoshta me hum edhe muhabet se Jo, po, them, çka po më lypet mu me pyet prej ka je, është e pyeta kështu. Cilit vend Kosovës sa Prishtinës më thonë. Më duket i Ferizaj. Hm? I Ferizaj. Ai më tha i Prishtinës për E sot. mas, Po ndoshta s'ka desh me kallzu valla unë s'po më duhet me pyet asimsisht. U shok, është respekt që ose një polic ty të flet e, shqip. Ashtë fuqishëm. Ishte ajo gruaja Nina, edhe ajo shqiptare ishte te godina tjetër ku isha në fillim. Ajo nuk më folte mu shqip. I thash, o zoj, nuk di, thash shqip, ajo nga gjermanisht, nuk di. Folte anglisht. Thash jo, i thash nuk di as gjermanisht, di vetëm italisht dhe shqip. Nuk flej, nuk flasim shqip tani. Shumë grua. O, jo grua mirë, në është e të më patër i zotin. Le, mos. Jam të bërë shaka, je shumë grua mirë. Je më mirë ashtu. Je më mirë ashtu të i zotin. Po jo nuk më folë shqip. Në është edhe nuk di të më, se di jam, mo nuk një gjej me më folë shqip. Kurse kë për zotën po, edhe na flet natën që unë i rujt zoti. Unë është një djelë tjetër sot, të në bokë djelë. Ai Ha? Ai fut desh. Okej. Bravo i qoftë. Super djelë. Shqiptar, e? Zot ruje, po. Unë se pas kam njoft alata, me kë i herë më ka pëlqy, nuk i ka si natë që është në turn, as e di që në ashtu po anë ardhë me në përshnet tonë shqiptarëve një ka një. Për zotën e madhë. Po, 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 Hmm? O po, aq s'ka në dorë tani Aq s'ka në dorë, për mu një polic që janë në burg shqiptar, aq vjen i përshnet që unë atë natën ndjem, a ju rujtë zoti, si keni një pushu, një ka një, a i tani që kemi bo ma burr, a shqip, në sytë tonë rojve, në janë 30 roje të fletë shqipërë. Edhe kjo është gjë për se në rëndë, s'po më duhet gjë për të të gjë. Për mu si kësi tjetër, nëse janë sa të më hynë punë. Me rimon bëj kontroll ai. Po nga dy muajsh, tre muajsh. A boni punë të ke polici shqiptar? I ra turni? Po. Ha, të për ishe do me fërë? Qa thua ti vetëm i bëra veti. A ja, bon, zoti, halal. As rroba pas tuti si këshe që fare. Vetëm bëj një të rroba. Bravo i qoftë. S'po i kushton gjë o burr, se as nuk na dëmton, as s'ka që na bën se sa jena, se i ky si i tjetër. Po thjesht më kënaqet zemra kur e shoh i polic shqiptar që për shembull mundohet, mundohet mos më jau prish ditën. Si vetë ai po? Ha? Ka një gjë po ju thua keq si vetë keq. A je? Po. Po të qenë, a shqiptar, o vlla, po normal se po po ju sjell keq. O vlla, di se më Po shak, unë kam tonë jetën buzhëve një jetë teme se më ka ndodhur një herë me pa i polic shqiptar. Edhe në atë ditë që më qejt avokati, më shoqëroi kë. Edhe nuk më letë kurioziteti, por se s'para jo flas, edhe me ditë më marrë vesh. S'para jo flas, edhe e thash, a kush e thash, unë folëm kështu, tonë rrugën më dha muhabet, tha. Po të të vinë më marrin shokën, çfarë do bësh? Ha? Të vinë më marrin shokën, po dhe do bësh shokën, do japësh? Po, Po të, pse jo? do të japësh si do të vini. Po dhe në sy më, Po për zotin. po ndoshta po ligji. Unë s'kam frikë dhe se s'kam pi në herë as e lloj substance, droga apo alkool. S'kam problem. Ai se dha, Hmm? ai se dha burrës. Burreci se dha se ka arsye pse se ka dha. Ja da fusi të në burrë. Ani burreci janë dënu për punë drogën në burg. E kanë zonë. E si t'ja japin, tani, do në kanë kalu një muaj dhe që ka pi për para dy dish, po thonë. Ma bete këtë. Ta në Shkoda, të fala bashkë, të i zotë isha. A u që shkojnë njerëz që është 16 vjeç. A në burg ajo? Rita, përshëndetje. Mit dem neuen Brillant glänze ich in all meinen Facetten. Die neue Formel mit Biotin-Ölkomplex verleiht meinen Haaren intensive Leuchtkraft, ohne Grau. Erstrahle neuen Glanz mit Brillance von Schwarzkopf.